Poshtë në derë, curri me fener, me mirë se Kosovë, me mirë se diasporë, curri me shnimin në dorë. 50 cent ose 50 kila e mandarinës. 2 kila mandarina vetëm 1 euro, 10 kila 5 euro. Do me 5 euro merr gajbes 10 kila mandarina edhe bohesh pronari i gajbes edhe mandarinën me 50 cent për Ramazan. Ata që njohin Ramazanin, edhe ata që s'e njohin Ramazanin. Do me kanë 50 cent ose 50 kila, vetëm për sot, për ditën e shumtë. Dita baxhenakit, baxhenaki mani bruda, baxhenaki vlla pajise, baxhenaki gumër zerb. Sallata mallata me këmbë të gjata, është tri copa vetëm për 2 euro. Sallatës, zhutës, jaranës, papaganës. Ar, ar, për në qarë, drezge. 17 euro gojvja, ose 2 euro paqeta, 400 gramëshe, bohesh pronari me 400 gram vetëm për 2 euro dreza, një hungër për iftar, ose për syfyr. Ata që i ujë, edhe ata që s'e ujë. 13 euro, 5 kila, edhe kajmakin e kemi për shpijës. Edhe kofen, edhe vegën, bohesh pronari me 13 euro, 5 me kajmak. Sa mundet në zajt Ramazanit, e me gjynë tami tjera. Banane me pike pike, edhe banane me hoke hoke. Molla për sheqer, ose dardha abati, vetëm për 1,20 kg dardha abati, ose dardha me qafë. 1,20 ose 1,10 me arkë. Kush e merr? Është qysh mollat. Portokalli, 99 cent, molla, molla VIP për VIP-a, 1,20, për pensionera 1 euro, edhe për kavalera 1,20. Veza 2,99 ose 3 euro veza. Spanaki është Po, po, pitën kush e bo? A, e që ka bo pa pa qef, njona bëjke. Ta shëvet njona fëmijëve, s'ka gjo pite mu. Do të bëngë breka. Do mund hecin për para, në për lësh, në për asë lidhëm. Që tash? Apo të dreza 2 euro, apo të babura me mish, apo babura pa mish. Dora shënë pranë, me çfarë dora, ba, ba, ba. Molla me pike pike, me vule vule. Molla për VIP. Këtu molla, do mund ky raft është vetëm për ata raste të rënda. Kush është? Kush ka gell? Kush e ka pensionin e Gjermanisë ose Zvicrës? Sa ky mos gërbeshës o patëllxhanës. Hë, patëllxhan i Mahrecit. Qyre, e në Mahrec apo? Qyre. I Prishtinës, i Mahrecit, Jarandi, Gërbeshës, patëllxhanës, o sa kymës, o nitos, o gërbeshës. Ka se në therra? Avokado, që avokado? Avokado, avokado. Avokado, do më kivi. Ar, ar, prej me sharë. Arë kokosit vetëm një euro gjysë o copa. Do më në vende aziatike, anë, ka deti. Vetëm për një euro gjysë. Kulla për shtatzone, pjepen me rrudha, pjepen me vije vije, Boston me livore, dhe nektarina. An, astanasi, ananasi, edhe kumpire me të. Në pa kumpire, ja, va, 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 va. Ta kumpira, po t'janë ide me qesë për iftar, që është pa kumpire. Mish, kumpira të knjosh. Ani bë mosak. Janë kumpira, janë mosak. Që mosak mish, edhe dy vomje për mjeqit. Biber të zi, biber të kuq. 5 euro 10 kila, 5 euro 10 kila. Do më 10 kila kumpira 5 euro, edhe mreshë 10 kila 5 euro. Mreshë meni të zëjnë në komerc, në Prizren, Gjakovë, në krajën e majtë. Zëtoni film, ja vlen. Mreshën ose rrjetën në gjuhë shqipe, rrjeta. Patëllxhanës. O gërbeshës, o jaranës, o patëllxhanës. Të lahën 0 0. Pasuni po, po mishi ku me marrë. Pasul 4 edhe pasul 2 gjysë. Hurme. 2 euro paqeta po pa fara. Jo pa fara, pa fara. 2 euro 400 gram. Bohesh pronari i hurmës. Të shihet pa 5 euro. Edhe long persojt ose antifriz. Pas po ngris pak ftohtë. Se do kanë një një gjysë kon minus ftohtë. Tu nga curri, alla ju diaspora, jeni nishi rrof diaspora, rrnofshin shqiptarët, rrnofshin frangat, ku tjetër pa tjetër, vetëm të curri vjetër. Grubeqar, një poshën të mirë, një dhe po shëni si një lodh me skele, pa skele. Grubeqar, curri ju të me zemër, ju presim verës, bëjna franga se rizin apo krejt. Qysh I love you?